Pa ja përpunu truni hiç. Edhe kur të foli për mazllomin dush më çu n'kom. Çu n'kom, respekt. Kom. A çuna dhe me? Ja. Me bërë burë. A hajde e koha? Që që? No, ka dalë bre prit, po hin në rend, ku po shka? Hajde mo, Shoj dat, shoj dat. Po, këta kjo lojë inteligjente, mërzët. Po, këta me lujtë shak që, që çfarë mendimi. Tron, të i mendu po teza të utje nga dojnë me qelë bunar. Ja, këtë luj, si drejtori, mazllumi njerë, mos e lunë kush. Pa i ka pas emra, pa e majnë mend të në kombinat, pa me një figurë, bre. Po. Erë në gjendje e boni njërë më tranu, janë zeri patin. Pat! Qa bre Nino që shfolin? Gran këta kanë pas drejtorin, so për mene nuk e din. Ej, pak e tima, mos capto shumë. Thash, kur gjo mërë bab, kur gjo nuk thash. Vish thash, që ky drejtori juj, që ky mazllomi. A ka pas lëna i sanë që s'ka dit mi bo kën në qitë kombinat? Normalisht që ka pas, ajo ka qenë qenie njerëzore. Ai për shembull nuk ka ditë me captu pa lidhje si ti. Që është masione? Si ti me fol pa lidhje. Të dalin mendimet pi lukthit direkt në gojë. Pa ja përpunu truni hiç. Edhe kur të foli për mazllomin dush më çu n'kom. Çu n'kom, respekt. Kom. A çuna dhe me? Ja. Me bërë burë. Lavdi. Lavdi. Ja që një. Le që s'di mi përdor trunin. Pa syt nuk di mi përdor. Që qyre? Që, kishe për mendoj unë. Ai lamferi vishës më thot, çu këcej kalit me një kalin. Kursin. psh. Ku, vish ka dhëmë kosh, që është, që është komi... Fal Nino, qërë më, lamper, shkoj kali. Më fola, pasha zotë më fol. Bravo Bob. I ka shkollën e mazllumit. E, o men, që kjo nuk është fair. This ain't fair. Kjo s'është fair. Sa nisë me mështu lojën ti pi kallzome, që kjo s'është fair. Ka dale Që kjo nuk deri. është, qysh ka dale, që kjo s'është. Me së nëzej ka dale, mere qetë, 50-50 bom. Kjo ma kallzej mu një hipotez, tash ty ta kallzon, ka dale, ka dale. Kallzom në sen me? S'kam të me të kallzu e ki atje. H6 me B3. Ja, ka kumpru, afër e ki. Lamferin mere me pion. Pse ta puna lamferin? Për shëndzia? Oh, po, man. Oh, man, sorry, man, I have to do it. Unë e di ma mirë. Po, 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 më kallzu vlla ti aje me këta aje me mu, vlla, më ki djalë mu. Po, atë thash për të që s'di me përdor trunin, mërë. Çka unë ku të thëm ty ti vrapa, me të thonë bjerë në bunara, shkon mërë. Mirë ja u bone pasaj. Pa le për zonja ka nxjerr fundit. Kishe po, ej, këta po dojnë me lut shapa, më thonë që shoja është veç kishe po mendoj. Jo, më duhet me mendu vërtet. Prej mëngjesit tu qenë trani unë. Çka po thu? Çdo dy hipotezë. Çka po thua që Masar, çka po thua që Masar? Le po zotin. Ej, po më doket para mendoj. Po si me lujt Masari kundër Masarit, kundër mujt. Nuk muj mi mujt vetveten. Me gjojsha veten në si pozitë se ja përcoleta me bretkosën në pyll që ka qenë, që është ardhë mbreti, Luani ka thonë, daj, koftë inteligjente në të majtë, koftë e bukur në të djathtë. Ja. A bretkosa të i thonë, s'pa di mërë, ka më shkima. Shka s'di mirë e për te. Ku, ku? Ku, faria pashac. Me krejt katunën e vetë ku ka dhe i prek të kruar. Me na ka protesta. Pa protesta faria, por. Që shuku, që shuku të i gra. Opo, valloj. Priti ka dale më të kuti. Me ren, qysh keni hi, keni me dale. A betore? Po. Mëne, litorin, dine pare. A e më nëj udha, ja? Jo, jo. Hajde ka dale. Hajde. Hajde, hajde, ka një, ka një, një po, një jo, një po, një jo. Dodë, më le bre drejta me qëtat në zyre të ingjet. Hajde ka dole. Se e norë në morë mosën kismet për zyre. Hajde. Ha. Ha. A hajde e koha? Që që? So, ka dalë bre prit, po hinë në rend, ku po shka? Hinë në rend. Haja, ka mo që atje. Ku shumë lu aty? Hajde, jo, thesh, ne. Hajde. Hajde, kesh, kesh ti. Hajde, betore, pri, pri, drejt e ingjete. Me të bërë një shurëm, një bërë. Që që, shqiptar, mos e halit. Ka pa për monge, ka pa betore për monge. Hajde, ka dole. Fidar, Nino, a dhe ndë më në që të të shkarkoj do djatë. Ua Xhaferin atë lujt shamër. Çfarë shaj ta lepit? Pse qynë fëmijët unë që mi haj me figura me krejt. I vetmi kujtim që kom pi, mazllumit. Lavdi. Hajt, hajt, hajt tash. Ju bot ju. Hajt. What's up, man? What's up? Qa bure? Sam. Tonë këta fëmijë tut janë mena? U, po, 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 s'kem najt në badi hova djallë, kem punu, nuk jena në Evropë me rritë që janë e moca, kom bo fëmijë që e kom ushu burrin. Wallahi. Qysh i dallon? Qëto janë tingjës, qëto, që dallon se i kom shkru krejt pasha zotin, qëto kom me qu tingjeve, qëto dadës, qëto kom me shkru teatr këngëtar, edhe bibliotekë, të... Ue, bibliotekë pas në haru kompirat me marrë. O, a Xhaferin, e ka për... Për fëmijë po të ves. Qysh i dallon fëmijët? Ha, po qysh si dalloj, po veti kom haru, po qysh si dalloj. Me që atë që kom punë se gjithë ditën si harroj emrin kurrë, që për shembull abetore. Se në diplomar, ma kry më maturën. Abetore, a ke lënë emrin ne? Po edhe pse? Se që do... Se mi alë, një për alë Fidar. Pa di që të më thonë Fidar, thirë. E po se dini ju vakte eme kur e kom regjistru që s'ka ndoshta as doktor më në regjistrue. 8 orë, fëtëm fëtë më taj si luft ka shku. Dhe që shtatë znaqa, po pasha zotin. Dhe sa i thërë, dhe ne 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 shtë svetlo, ne shtë zhbiga vas, dhe të hongër, të shku. Mos, po pasha zotin, ma dhe kom shku, stacia policisë, 3 muj ditë rresh dhe të mërkure do këm u lajmërue. Mos, se dëshë me pështim burg, shtatë znaqa. Mos, mos, Po pasha zotin. Çaj një, çaj një, çaj një, çaj një, kështu të me. Çaje, kështu, bravo. Po, se Kalla e do këtë juve sot, për natë herë o kon marifet. Po e këta tjerë qysh i kanë emrat? Qysh i kanë emrat, po i kanë Abetoria, Kosovoria, e, mas nena e, Liridona, Shkurta, që të kom krye episodin e parë me fmi, të në sheja kom njës dytë, se shkurt me kur me vojza. Mas ne kom Liridonin, e kom Valonin, e kom Flamurin, e kom Vlonën. Mas ne kom Butrintin, Berontin, e kom Butrin, Berontin, ma më një dy gishta që të. Ma më ka dole, që kjo është Fazliu. Fazli. Ka po, Fazli, Fazli ja kin gjitë emrin djalit a? po pse? Jo, ja keni trashigu me ena. Po. E pas një marrë qafë me. Po vëlla bashkë në qofë kena marrë, se sot e 3000 vjet më rrnua e ty be bo si Rahmetliu Fazliu baboi im. Po çfarë? E që më, ta flerë, që qyri bla, qyri bla. O skiptira, o treqen, o, o pasha, po, shqiptar, lirije, e të, valloj, veç do një më bëhe losh. E të atje, e të kabine, qyri. Edhe mos ngoni se veç po më ndohni. Shi. Çka na thirrë me? Hajde më reboj për që çka na thirrë. Valloj veç për muhabet jeni. Hajde në kabinë. E, mos është i prisht më. Djothi, ha? Djothi. Po, a pindreshti. Ku? A i përcjellën zyret e ingjët, ha? Po marri qova të ingjët. Pirolla i kof, pirolla i kof Haris, pasha zo unë e dy edhe për më si 200, e le mu të në ata. Qysh i ngim vlla buk? Zdi vëlla. Mirë po thu. Unë e një, e s'po muj mu marrë vesh me to. Pra më të natën ka në Facebook, sot gjithë ditën flen, ku, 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 Ba, ku. ba, dhe ky internet i trajnoj rinin mërë. Më për parë ka pasi farë lezeti, unë mbledhshim me thënë, tash ta gjithë ditën e jemi pishat me like, like, like. Hajt bile, gjeli dajës vetë pat parë ditë lindjen, që më uroja, tha ja kom bo like. Ha, Ko mërë? Ali pilëng. Kush tha vlla lëng më like më të thash, like. Hajde ko. A me ta shkrua pe pagun? Ko mërë? Kush lipi vlla lëng? Më thash unë e lënga, unë e kur pi lëng? Kafe vlla, kur s'nik që ma gojët, kum thonë. Çfarë shkruani? Shkruaj nakën së të ndillit, a? Ti qita po po thua ti lëngun ta. Jo vlla, kafe, kafe. Ani, mirë, Merre mirë, këto poshtë mirë. zotën. Shka me bo, unë s'di me lujta masar. Kush o ka të thot për me lujt, pa po du mi mshef pjatën e termiteve të faris. Mes miran të se vëllai i hajnë figurat. Ha, je, ha, Qyte, kush ishte qyte. bre? Stu për fundin e theru. E, mirë, mirë e ki. Po, ku? Lëta. E, ka dol, ka dol, ule kryt, ule. Qashtu. E, s'është kollaj këtu, veç unë muj këtu me punu. Më duhet mi rujt për këtën e të faris. A se s'ju bjen men këtu A ti shka? Ha. Mirë pas ke longin shumë. Ma bëj shkafën që të ma dhe gjës longi. Ani, Eh, do qes. Faleminderit. Po. Shek, qyre mëre, Farie pas ka nxirr Ferrarin? Pas ka me shku me nejtë po me dikun. Se ka pos migjën, pa qef diçka. Që Qka ki shek pa shanonën se prish ajrin. Juve pju vje era coftina? Jo, men, Faria na shtini me bëjt djath na krejt gjusit djathit na u ka derdh era lloma ka na vjen. Shumë pju ka era katastrofa, Allah hidja e zotit, bëni diçka lanush për lë që ti i vogli, masar i vogël, po habitesh po më vjen me që të tesha në zyre, e, e po më jap zyrës herë. Kap shkon pastrim kemi ka bërë i sara Allah hidja se stërvini era pju veka. Po shek, shek. Djath, men, Djath më. Atë bëse kimikat ma voni pastrojmë, ti pastrojmë teshët njerë. Po të sa këtë kë Qa, men, men, qa bone ti? Që vëlloj? A na jep Cadillac-in të shkojmë të ndrohë men dhe në shpi se të dishëm. Qysh, qysh? Nivën, po kështu me marrë, me shku, me qëtër? Qka e tu fol, më mirë ka pastroni këtu pja dhe nivën. Me ka me qu shekin të frizeris që të shtin kërë, unë të ranën e. Pe që një që me, edhe këpuca me... Ec bërq. Që se pe... Sa mos? Ku e që, ma fëllëran që tonë kombinacije që kë nuk ka bedaj. Më se po çështë madhe thirrim taksi, shkoj me taksi, hajde me inë. Shko me taksi, a disa ti merr vlla taksi? Sa ti merr taksi, vlla, sa po ti merr kë? 2 euro gjysmë ti merr për shituit. Se shka bën vlla me dy euro gjysmë blen toka, shka me blen atë. Me 2 euro gjysmë i, i merr dy maketë të mëdha edhe një ujë, për gjysmë vlla. Hec mër vlla. Po bjen nofla, po bjen. Po bjen nofla, hec mër vlla. Allah, Allah, duke ta bak ta fere. E ti që që ka të? Hej, që ka e treta? U, farja bej, ajo fmi këta majmuna. Ti e shkruj. Po i rritë biblioteka, Po qire mëre ku ka një fmija. Ti e shkruj 44. 84, 86. Shoja ma shumë se se kom shtek vjetë për vjetë mjë kështë tjera. Ani bre, ani bre, pari ti bëjmë, sikur para 4 vjetëve që i kena bërë, ka dy tre numra ma shumë. Hajde bëjmë edhe një. Hajde, edhe ti, që shpa ka po, pari. Na vetë. Çka i pas këtë fëmijë të urtë, pare? U, faleminderit. A se, 50 kila djath. Po. Edhe 90 kokra vo. Vështë të katunit. Edhe një 30 kila kompira. E ma dhe i ndonë trizash. E to na barazone. Edhe një tri pula, Allah i le katunit gjalla. Ani po vëlla veç pula, për pula duhesh më prit një tri javë. Më kanë ra klluq. Ja, ja. Ja po vëlla, që po qysh edhe atë dojnë me bozëq. Na dole, ha. Që do ta kryj? Ani, ani, falë Farja bej, Pole. qa është mëre kjo punë kështu? Na qështu si na marrë vesh, ja, ja, ja. Ej, Jo, ma po del ma shumë. Ma shumë për na dalin mëre shi që këta? Çka bëre po na do, mos Po, e keni një, një ma shumë. mos e keni nxehë edhe vetën. A mua. Ka dole me prit 1 2 3 Jo, 4. jo, s'mund është mi Prit ka dole. Po ndalu, hajde djal. Pa- Prit me njëherë. Prit se më tralu. Bëhë një rrek për njëtë atje. Hajde valloj. Ku ku na i përzin lesha? Krejt jo. Hajde, të përzini unë konë hazër për veç. E, Ka dole. Bëhë një rrek, ajo thash. Prit. Një, dy, tre, katër, pesë, shtu. Bëkëtë ka dole, bëre, prit, dole. Kush është i jemi, një hap më rapa, më ne. Oh, e nxuna. Cili jeti? Liburni, Mëre kujnë e je? ja vdis. Ja vdis? Që që, pa të kom që mëre, atë kom thytë e baba njëherë. Po e morë pra për pushime. A ja për pushim, o po pasha zutën. O për të ko qef qojnë. Ti s'pas ke nevojë me kep tesha se i pas ke katastrofë. Mua, tash pojna në mbifje, pina ka një çaj, e kënoqëm bojna muhabet. E ju vazhdoni me këta, Cilit ma kryni ma bini mbifi. Ani, tash, Hajde ka dole, vazhdoni ju. A betare, hajde, nxema edhe një, hajde, qa? Hajde, hajde, Ja përzini ndjeshin dole. hajde, mos i përzini kre, ballë bërë. Hajde, drejto, Hajde, drejto. Vjora, ti. Hajde, qa? Edhe këta, ma të. 44. 44.